Maqedonia e Veriut është sot në heshtje zgjedhore, pasi nesër do të votohet për presidentin e ri të vendit. Në gar janë 7 kandidat, mes tyre edhe 2 shqiptar. Sot Maqedonia e Veriut është në heshtje zgjedhore, pasi më 24 prill do të votohet për presidentin e ri të vendit. Në gar gjithsej janë 7 kandidat. Stevo Pendarovski, i mbështetur nga partia në pushtet, synon të marrë një mandat të dytë në këto votime. Partia më e madhe opozitare, VMRO, DPMNE, rikandidon sërish me Gordana Siljamnovska Davkoka. Në zgjedhjet presidenciale konkurojnë edhe dy kandidatët shqiptar, Bujar Osmani, i mbështetur nga BDI, dhe disa parti të koalicionit Fronti Europian. Arben Taravari është kandidati tjetër nga partitë shqiptare. Procesi votimit nis në orën 7 mëngjesit dhe mbyllet në orën 19. Të drejtë voti në zgjedhjet e 7-ta presidenciale e kanë mbi 1.8 milion votues. Për mbarvajtjen e procesit janë ngritur 3.480 qendra votimi. Ky do të jetë raundi i parë i votimit, pasi raundi i dytë parashikohet të mbahet më 8 maj. Për herë të parë ai përkon në të njëjtën ditë me zgjedhjet parlamentare. Raundi i parë presidencial shihet edhe si test paraprak për zgjedhjet parlamentare.